Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotërinj, përshëndetje të dashur miq, ja ku po ritakohemi sërisht me mua Tiron Alilin, pikërisht këtu në kanalin tonë Rrëfime Jete, për të ndarë një letër të radhës. Një letër që në fakt më ka mbërritur në redaksi dhe më ka emocionuar pafund. Janë lotët e një babait, gjë që më herët nuk e kam lexuar që të ndodhë, drejtuar vajzës së tij për vështirësinë që kjo vajzë është duke kaluar në derë të burrit. Bi. Po ta shkruaj këtë letër me duar që më dridhen dhe po e adresoj tek Tironi. Nuk e di nëse do ta lexosh apo do ta ndëgjosh ndonjëherë, por e di se çdo fjalë që po shkruaj del nga zemra e një babai që nuk ka pushuar kurrë së të dashturi ty, dritë ime. Kur linde të mora në krah dhe i premtova vetes se askush nuk do të lëndonte dot. Të shihja duke bërë hapat e parë, duke qeshur, duke më thirrur babi, dhe mendoja se bota nuk kishte dhuratë më të bukur se sa ti. Të rrita me shumë sakrifica. Punova ditë dhe natë, shpesh haje më pak që ti të kishe më shumë. Nuk më vinte keq për asgjë, sepse buzëqeshja jote ishte pasuria ime. Pastaj u rrite, u bëre një vajzë e bukur, e zgjuar dhe me zemër të bardhë. Erdhi dita që një burrë trokiti në derën time për të kërkuar dorën tënde. Ishte i pasur, kishte makina luksoze, vila dhe biznese. Dhe të gjithë më thanë, vajza jote do të jetojë si mbretëreshë. Edhe unë e besova. Mendova se pasuria do të të sillte sigurinë. Nuk e kuptova se një zemër e ftohtë nuk ngrohet kurrë me para. Ditën e dasmës qava. Nuk qava nga mërzia, por qava nga emocioni. Mendova se po të përcillja drejt të lumturisë. Por nuk kaluan shumë muaj dhe buzëqeshja jote çuditërisht filloi që të zhdukej. Kur vije në shtëpi nuk flisje më si dikur. Sytë e tu ishin të lodhur, mundoheshe të buzëqeshje, por një baba e njeh shumë mirë dhimbjen e vajzës, edhe kur vajza hesht. Të pyesja, Bi, a je mirë? Ti përgjigjeshe, po babi, mirë jam. Por unë e dija që ti nuk ishe mirë. Një ditë pashë një mavijosje në dorën tënde. Ti e fshehe menjëherë. Më the se ishe rrëzuar. Por zemra ime më tha të vërtetën. Më vonë mora vesh se burri yt të poshtëronte, të bërtiste, të kontrollonte në çdo hap. Të ndalonte të takoje familjen, të fyente para njerëzve të shtrenjtë. Dhe një ditë ngriti dorën mbi ty. Atë natë unë nuk fjeta. Një baba nuk ka dhimbje më të madhe se sa të di se vajza e tij qan në një shtëpi ku duhej që të ishte e lumtur. Më vrisnin mendimet. Mos vallë, ku gabova unë? Mos vallë, u verbërova nga pasuria. Mos vallë duhet të shihja zemrën e tij dhe jo vilën. Po të kisha ditur se do të derdhej kaq shumë lot, do të mbaja pranë me bukë e me kripë, por me shumë dashuri. Sepse një shtëpi e vogël me respekt vlen më shumë se një pallat ku mbretëron frika. Një ditë të pashë duke qarë fshehurazi. Nuk munda të duroj, edhe unë qava. Qava si fëmijë. Sepse lotët e vajzës janë plagë në zemrën e babait. Mos harro, bija ime. Paratë nuk e bëjnë një burrë të madh. Respekti e bën, dashuria e bën, mirësia e bën. Ai që ngre dorë mbi gruan nuk është i fortë. Ai ka zgjedhur dhunën në vend të respektit. Ti nuk ke lindur për të jetuar me frikë. Nuk ke lindur për të fshehur plagët. Nuk ke lindur për të duruar poshtërimin. Ti je vajza ime. Je krenaria ime. Dhe dera e shtëpisë sate të parë do të jetë gjithmonë e hapur për ty. Mos mendo se do të më turpëroje nëse ti do të ktheheshe. Turpi nuk është i yti, turpi është i atij që ti të lëndon. Nëse një ditë nuk do të jem më në këtë mes, në këtë botë, Dua të mbash mend vetëm një gjë. Asnjë pasuri nuk vlen më shumë se paqja e shpirtit. Asnjë diamant nuk ndriçon sa buzëqeshja e një gruaje që ndjehet e sigurt. Asnjë vilë nuk është shtëpi nëse brenda saj e ka frikën. Lufto për jetën tënde. Mos e humb veten për hir të luksit. Unë do të jem gjithmonë babai yt. Edhe kur flokët do të më zbardhen. Edhe kur këmbët mos më mbajnë. Edhe kur zëri të më dridhet. Sepse dashuria e babait nuk mbaron kurrë. Nëse një ditë vendos që të largohesh nga dhuna, mos ki frikë. Unë do të jem aty. Do të të pres me krahët e hapur, ashtu si ditën kur u linde ti. Do të të them sërisht, mirë se erdhe në shtëpi, bija ime ti. Kjo është lutja ime e fundit. Mos lejo askënd të të bindë se vlen më pak, mos lejo askënd të të thyejë shpirtin, sepse për mua do të mbetesh gjithmonë vajza ime e vogël, arsyeja pse kam jetuar, arsyeja pse kam luftuar dhe arsyeja pse edhe sot lotët mua nuk më ndalen për ty. Me dashuri të pafund, babai jot.